Një muaj përpara zhvillimit të zgjedhjeve të pjesshme lokale në 6 bashkitë e vendit, Tiranë, Vlorë, Tepelenë, Mat, Cërrik dhe Berat, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka nisur planifikimin e të gjithë procesit për të garantuar një mbarëvajtje të rregullt. Në një konferencë për media, kryekomisioneri Ilirian Celibashi bëri të ditur se shpenzimet paraprake për organizimin e këtyre zgjedhjeve arrijnë në 306 milion lekë, duke përfshirë pagat e personelit të angazhuar, identifikimin elektronik të votuesve dhe logjistikën e plotë të zgjedhjeve. Në një vlerësim paraprak që i kemi bërë kostove të këtyre zgjedhjeve, duke përfshirë personeli që do të angazhohet, identifikimin elektronik dhe gjithë pjesën tjetër të logjistikës zgjedhore, kemi një vlerë të rreth 306 milion lek përafërsisht. Celibashi u ndal dhe te dekretet e shpallura nga presidenti Bajram Begaj, duke sqaruar se roli i KQZ-s është ekskluzivisht organizimi teknik dhe administrativ i procesit zgjedhor. KQZ nuk mund të vërë në diskutim çfarë është zhvilluar nga çdo pikpamje, po natyrisht ligjore dhe kushtetuese, deri në daljen e dekretit. Detyra e institucionit KQZ-s është që të përgatisi procesin zgjedhor për të 6 bashkitë dhe nuk e ka fare të lejuar të vërë në diskutim dhe të debatojë nga çdo pikpamje vendimarrjet qoftë institucionit të Presidentit të Republikës apo dhe të Këshillit Ministrave apo të ndonjë institucioni tjetër. Sipas Celibashit, fushata elektorale për të 6 bashkitë do të zhvillohet brenda një jave. Kemi parashikuar që fushata zgjedhore të zhvillohet nga data 1 nëntor deri në datën 8 nëntor. Ndër të tjera, Celibashi, referuar aplikimit të votimit elektronik, është shprehur se është akoma në fazë diskutimi, por që shihet si e arsyeshme për të aplikuar votimin elektronik në zonën numër 10 të Tiranës. Maksimalisht mund të jetë përsëri zona njësia numër 10 në Tiranë. Gjatë një komunikimi me gazetarët, Sali Berisha u shpreh kritik ndaj vendimit të presidentit të Republikës Bajram Begaj për shpalljen e datës së zgjedhjeve të Tiranës, ndërkohë që çështja e shkarkimit të Erion Veliajt po shqyrtohet nga Gjykata Kushtetuese. Berisha e përshkroi dekretin si një akt të turpshëm dhe akuzoi kreun e shtetit se po fshihet pas këshilltarit të tij, ish-ministrit Ilir Rusmajli, duke quajtur presidentin skllav të krimit.